بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، هم بيت الله درسي فوندت شفاد بي متاما باب من الشرك أن يستغيث بغير الله أو يدعو غيره. في الشرك تشت مكركون ديم شفتم في ديبو تيتر قرش الله أفو ملود دي كنت تيتر قرشتي. هذا فري ndërsëve të kalume në më ka sharu dhe më përmes ajeteve, haditheve edhe thënjeve djetarëve të selefit po dhe të marë djetarëve të mabashum se me lut në vdekurin apo me lut atë cili nuk është prezent apo me lut atë i cili është prezent për një gjë që nuk është mundësine tina mirë po është vetëm në mundësine Allahut subhanu wa ta'ala po më kërkun dihë brejtina që më ta largundit keqe apo me ta paksu ato apo me zhvendos një vend tjetër, kjo është shirk i madh. Madje kjo është pilloja më të mëdha të shirkut të madh. Nga se duaja është vetë adhurimi që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe është për veçurive të ilahijës. Kur dikush e lut dikon, edhe është për veçurive të ilahijës me të cilat do të veçohet vetëm Allahu subhanahu wa taala. Po çka do të thonë fjala ilah? Allah subhanahu wa ta'ala që i thona la ilaha illa Allah, nuk ka ilah për është Allah subhanahu wa ta'ala është ai cili lutet edhe adhurohet për këto gjëra për është Allah subhanahu wa ta'ala me na dhon të mirave ti, për mirësive ti edhe me na largu për të këshijave për hidhërimit tina, për ndëshkimit tina kështu më rrat edhe kemi thonë ndërës të kalume se lutësi kër i lutet dikuj për të adhuruar ti atë që adhuran edhe i lutet pse e bën këto? E bën nga se shpresa tina është shkput për i zdo kujtë të përveç ati që i lutet edhe që adhura. E kjo është dhe thot a i thelbe dhe esenca të uhidit. Pa, kur muslimani e shkput shpresën e tina lidhje në ti për i zdo kujtë të përveç Allahot subhanat ala. Pa nda i zdo kush i cili një pjesë të kësaj të këti adhurimi pa që është lutja, kërkimi ndihmes ja dedikon dikujtë të përveç Allahot subhanat ala. Ata le të adin sa e ka barazu atë gjë ose atë person me Allahun subhanahu teala. Pa ka vendos fejnë e barazis mes ti edhe mes Allahut subhanahu teala. A kjo është shirku. Pandaj Allahut subhanahu teala të regon për në shrik ku t'jen duke unë dëshku në zjarën e gjehnemi qka kanë mi ju thonë atyre zotave që i kanë adhuru vend të Allahut subhanahu teala atyre gjera që i kanë adhuru vend të Allahut ka unë të Allahi in kunna lefi dalalin mubin. Pasha Allahun vërtet kemi qenë ne në një humbje të madhe. Pse? Idh nëse u i kumbi robin alimin. Ka se thot ju, ju kemi bod barabart me Zotin e bodve. Ju kemi logarit, ju kemi konsideru të barabart me Zotin e bodve. Na kemi sharu në derset e kalume që më shek të metis nuk kanë besu që idhujt e ty në kryojnë, apo furnizojnë, apo dojnë jetë, apo vdekje, apo kanë diçka në dorë në udhëheqjen edhe drejtimin e këtij univers. Si kanë posto, këto, me këto e kanë veçu Allah, subhanahu teala. Këto kanë ditë që janë veçori që i takojnë vetëm Allahut, Zotit botëve. Mirë po, çka kanë barazu, pra, zotat e tyre me Allahun subhanahu teala ose të adhurojnë të tyre me Allahun subhanahu teala, pa i kanë barazu në adhurim. Prandaj, duke qenë në xhehenam, ata kanë më thonë, të adhurojnë të tyre, ne i kemi qenë humbje të madhe, nëse ju i kemi bërë të barabartë me Zotin e botëve. Pra, në adhurim është fjala, në adhurim. E pastaj, kemi thonë që, kena mi marrë disa prej dyshimeve i shubohateve që i sjellin adhurus të varrëve ose adhurus të tjereve përreç Allahut subhanu wa ta'ala edhe pse shumicën e tyne kemi thoni ka përmend vetë autori në librin kështë për shubohat edhe kemi thoni që një pitina Shejkh Sulejmani në librin të Isiru l'Azizi ka përmend disa dyshime që nuk janë në kështë për shubohat pra si ka përmend autori në librin tina kështë për shubohat e pasaj kemi thoni që këna me lezu për libri që i khalbanit e të vësull, po që folërës të vësullit, edhe qëllimi ka qenë se aty shejhu të regon se me bët të vësull me pejgamberin sallallahu apo me tjerë të pinezve të dëvëshme, me pejgamber tjerë, kështu më radhë, pro kjo është e ndalume, është për vidateve, se nuk ka ardhë për selefit, për sahabeve, e kështu më radhë. Po qëllimi ka qenë që nëse e kuptojnë që të vësulli me vetë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam,
apo që është këna me sharu dhe tash inshallah vim, apo me njerës të dëvot shumë përveç pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, është bidat, është rrisi që nuk ka argumente sakta dhe argumente qarta për Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Atëherë automatikisht për kësaj pra vim në përfundim që mi lut dikën tjetër përveç Allah subhanahu wa taala është ndaluar edhe është shirk. Mirë po, do thotë çështja edhe tema e usulit është një temë tjetër, pra që nuk ndërlidhet me temën tonë. Kështu që prapë i kthehemi edhe i lexojmë vetëm dyshimet që i sjell Shejh Sulejmani në librin e tij Atë Sirul Aziz. Po nuk i lexojmë ato që i ka përmend, që ka përmend dietar në librat e tij në rast të usulit. Gase on të usuli është një çështje tjetër, po që nuk ndërlidhet me temën tonë. Kështu që dyshimin e parë që i sjell Shejhu, Shejh Sulejmani Allahu mëshiroft, është hadithin që transmeton Tirmidhiu në Xhami, pra në Sunenin e tij. E cilë e thotë hadethana Mahmud ibn Ghajlani, në ka të regu Mahmud ibn Ghajlani, hadethana Uthman ibn Amr, e cilë e thotë se në ka të regu Uthman ibn Amr, kale hadethana Shuabetu an Abi Jafer, e cilë e thotë se në ka të regu Shuabet prej Ebu Jaferit, an Imara ibn Khuzejme, prej Imara ibn Khuzejme, ibn Thabitit, an Uthman ibn Hunayf, dhe Uthman ibn Hunayfet, thotë anë rajulen dharir el basar, thotë një person, i cili ka qenë i verbër. Atë nëbi sallallahu aleyhi wasallam e fakal, thot, ka orë të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam dhe i ka than, udhu Allahe en ju afieni, lutë Allahen që të më shëraj, lutë më shëraj për i verbëris. Kale in shëtë të dëautu, wa in shëtë të sabërte, thot, nëse don, pelos Allahen, hantallë me të shëru. A nëse don, bësabër, fa hua khajrun lek, dhe se kjo është ma mirë për ty. Po kështu e ka uzu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ka nëse do në lusë Allahun edhe të shëron, a nëse do në bësabër, dhe kjo është ma mirë, ma khajrë për ty. Po që redina nga hadithin tjetër që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka të regu, po hadithi kutsi, ku Allah thot atë që, atë person që e sprovoj me dy dashurit e ti, po që dhime është për dy sytë e ti, thot do t'ja jepë gjenetin. Po kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka uzu që me bësabër, nga se me këtë arrin e ka të garantum gjenetin, kuptohet në sëvdes si besim ta. Mirë po që ka thonë kërë, ka le fedruhu, ka unë jo, gjithë se si lutë e Allahën. Fe emara hua një të vodda a, atë hëtët për nga mire sënë, asa me ka urnu këtë personin me marë abdes. Wa juhsinu vodu e hu, edhe me marë abdesin mënyrën më të mirë. Wa jedru bi hadhe dua, edhe me lutë Allahën me këtë lutje. Allahume inni eseluke, wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyin rahmah. O Allah, ka thonë unë ty po të lus ty, edhe po drejtohem tek ti me të dërguarin tëm Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili është pejgamberi i mëshirës. Inni tawajjahtu bihi ila rabbi. Thotë unë po drejtohena me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam te Zoti im. Fi hajati hadhihi litughla. Në këtë nevojën time që Allah do të më largojë, pra më plëtsu këtë nevoj, pra më më shëru për i sajnë. Allahu me fëshëfi' hufije, o Allah bënë për në nësëm dërmjetës për mua. Pasaj është një transmitim tjetër, o shëfi' një fihi, edhe me bëj mua ndërmjetës për ta. Me bëj mua ndërmjetës për ta. Qëka thot imam Tirmidhiu, hadha hadithun hasanun sahih. Kjo është hadith hasan sahih, pra është hadith autentik. Gharibun la'na arifuhu, illa min rivajti Abi Jafer, edhe thot, ka orë për mes transmitimit të Abu Jaferit. Edhe kështu vazhdojnë të nëmidhiu, thot edhe në gjajshu me këto a transmiton edhe Nesaiu, Ibn Shahin, Bejhekiu e kështu më ratë. Në disa pi transmitime këti hadithit, ka ardhë që pejgamberi e ka mësu këtë sahabin me thonë, ja Muhammedu, inni e të wejgjehu bike ila rabbi. O Muhammed, unë po drejtohëm me ty të këzoti im. Po drejtohëm me ty të këzoti im. Kjo është ajo shprejha me cilin, ose pasilis janë kap, ata mushrikt. Pagani cilët e lejohen me adhuru tjertë përveç Allahot subhanahu wa ta'ala. Dhe se ka thonë këto për nga mire sallallahu alaihi wasallam, po e mësën këtë sahabin me thonë, ja Muhammed, o Muhammed, unë po drejtohem me ty tek Zotim. Po drejtohem me ty tek Zotim. Thonë, ose kur të këshin me lutë dikën tjetë përveç Allahot shirk, atër për nga mire sallallahu alaihi wasallam, nuk ja kesh mësu këti dverbrit që me lutë me thirë për nga mire sallallahu alaihi wasallam, po me thirë përveç Allahot subhanahu wa ta'ala. Kjo hadith është sahih, është hadithi sakt. Pa kur farë dyshimi që e ka sharu dhe vetë Sheikh Albani, Allah më shëroft.
Mirë po hadithi nuk është në temën në cilën ju duke bisedu. Pra ata kanë argumentu me këtë hadith, mirë po hadithi nuk është argument për atë pikën e debatit mes neve dhe mes tyre. Nga se si ka mundësi të krahasohet kërkesa që ja ka bërë ky vepër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mulut për to. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mulut për to. Edhe pastaj mu drejtu te pejgamberi, te Allahu subhanahu wa taala me duan e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, duke qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prezant aty. Po si ka mundësi këtë krahasohet me lutjen që këta ja drejtojnë vdekurve, sejdën që ja bojnë atyne, apo varrave tyne, shtetjen që e bojnë te ta, kërkimin e strehimit, po kur janë vështirësi, kur janë ngushtë, po kërkojnë strehë të vdekurit, të kështu më radh, apo zotimin, therrjen e kurbanave që e bojnë për ta, kështu më radh, apo që ata i folin direkt, edhe kërkojnë për tyre që me ja plëcu nevojat, apo me ja lërgu vështirësit, edhe nëse janë vendet larkë të. Po, jo që janë afër varë tyre, mirë po janë largë me kilometra. Edhe i thirën dhe i thonë, ja se i di ja me ulaje, o zotria im, o mbrojtë si jem e kështu më radhë, më ndihma ose më largot këtë vërshësi e kështu më radhë. Po hadithi i dverbrit që e ka sjellë Tirmidhiu në sunenin e tina, është diçka krejt tjetër. Kurse me lutë dikon tjetër për veshë Allah subhanahu wa taala, me kërku ndihmë për dikon tjetër për veshë Allah subhanahu wa taala, është diçka tjetër. Po nuk na nuk e hasëm në hadithin e këtij dverbrit. Asgjë më shumë veç se ai ka kërku për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që më lut për ta. Edhe pejgamberi sa ja ka plusu dëshirën. Sa vjen sa i ka thonë in shete da'utu lek. In shete da'utu, nëse donon po lut na për ty. Edhe ai ka thonë fad'uhu. Lutë Allahun, kjo tregon se pejgamberi sa ja ka përmbush kët. Ja ka përmbush kët dëshirë. Nga sa pejgamberi sa është prej atyre që kur premtojnë diçka gjithsesi e mbajnë edhe përmbushin premtimin e tyre. Po ajo që ka kërku i vërbë për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që është më lutë, ka kërku për ti që më lutë për të, me ndërmisu të Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe kjo është e kërku të wasul të Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ndërmjetësim, afrim të Allahu subhanahu wa ta'ala me duan, lutjen edhe shëfatin e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pandaj në fund hadithit, qka e ka mësu këtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë personin? Allahumme fashafi'hu fiyya, o Allah, bënë ndërmjetës pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për mu. Po çka është fjala? Bënë ndërmjet pranoja dua në pejgamberin son për mua. Kjo është qëllimi i kësaj duaje. Po nga se ky sahabio, ky vepër e ka ditë që pejgamberi son ka ndërmjetsu për të, është lut për të. Prandaj po e lut Allahun subhanahu wa taala që më ndërmjetsu, do më pranu ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra më pranu lutjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po në shumë transmetime vjen që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lut për të. Edhe kjo tregon Pra hadithi tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndërmjetësu për këtë sahabin me duan e tina, me duan e tina. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po urdhon këtë sahabin mi bën nesër vepra të mira, to përmes së cilave afrohet te Allahu subhanahu wa taala. Po me marr abdes. Po me marr abdes, me përmisua, me marr abdesin forën më të mirë, edhe pastaj mi fal dy rekate dhe mu lut. Edhe përëndon kënë me lutë Allahun subhanahu wa ta'ala. Nuk përëndon me lutë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë po përëndon Allahun, përëndon që me lutë Allahun, që Allahun me pranu më dërmjetësimin e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pra me pranu lutjen pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po kështu për shumë që kjo hadith është për argumenteve për prova me matë mdoje që me lutë dikën tjetër përveç Allah subhanahu wa ta'ala është shirkë. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po urdhon këtë sahabin që me lutë Allah me pranu ndërmjetësimin e ti. Kjo të regon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk lejohet mu lutë. Nuk lejohet me shkollë me lutë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ja se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka mundësi me shëru ato. Kështu po e mëson pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë sahabin. Mirë po me lutë Allahun subhanahu wa taala. Ja se Allah është ai i cili të shëron ty. Po nuk ka argument këtë hadith për atë cilën kanë shku këta, edhe janë argumentu këta mushrikët. Apo ata cilët e lejojnë me adhuru tjetër veç Allahu subhanahu wa taala. Po çish ka mundsi që ky hadith e pejgamberit sa më krahasu me ato veprat e devijuara shifrat më madh që e bëjnë ata njerëz kur i adhurojnë tjetër veç Allahu subhanahu wa taala. Pra ne këtë temë jemi duke fol se me kërku apo me lut dikon që nuk ka prezant. Apo me lut atë cili është prezant në krijesë, në atë që nuk ka mundsi me ndihmë për veç Allahu subhanahu wa taala,
Po me shkute në personë dhe me ju drejtu, me lut, direkt. Mi bo doa atina, atër kjo është shirkë i madhë. Kjo është pishirë këtë madhë. Më në gjëqyrë shtë maharët është prej pishirë këtë madhë, matë madhë. Mirë po me shkute në personë, edhe mi thonë lutu për mu, lutë Allah subhanahu wa ta'ala, që Allah më më shëruë e kështu më radhë, atër nuk ka kur gjëtë keshën këto. Nga se kjo është me kërku të vësullë të Allah subhanahu wa ta'ala, me doane diku tjetër, dhe kjo është e lejume me pajtushmëri në këtë dietare. Po janë tri lloje të usulit që janë të lejshme dhe janë të lejume. Po për këto ka pajtushmëri mes këtë dietarëve. Me kërku të usulit të Allah subhanahu wa taala me veprat e tua të mira që më ndon edhe do thotë jeni bindun ta merr mendja që i ke bëu për hir të Allah subhanahu wa taala. Me kërku të usulit të Allah subhanahu wa taala me emrat dhe cilësitë e tina. Por këto ka argumente të sakta dhe të qarta. Edhe me kërku të usulit të Allah subhanahu wa taala me doan e dikujt tjetër. Edhe kjo për këto ka argumente të shumta. E kjo është një prej atyre argumenteve. Pra që kjo sahabio ka shku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe do thot ka kërku prej tij që ai mu lutte Allah subhanahu taala. Prandaj ky hadith është sahih, është i sakt. Edhe shpreha ku thuhet ja Muhammed inni atawajjahu bika ila rabbi, o Muhammed un po drejtohena me ty për të Zotin im. Kjo nuk tregon se lejohet me lut atë cili nuk është prezant. Apo me lutë krijesën në diçka që nuk ka mundësi me të ndihmu për është Allah subhanahu taala. Po në gjëra që janë në kompetencat apo në vetëm Allah ka mundësi me ndihmu në ato gjëra. Nga se kë duanet tina ka bërë sinqerisht vetëm për Allahun subhanahu taala. E ka bërë sinqerisht vetëm për Allahun subhanahu taala. Po i kryu ka lutë vetëm Allah subhanahu taala, jo pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ai që pretendon se kë ju ka lutë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam këtë rast, atë ka shpif për Allahun edhe për pejgamberin e tina. Po ai, në këtë rast, nëse ka kërku diçka për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, atër ka kërku që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mulut për ta. Mulut që Allah subhanahu taala më shëroj këto. E jo që ka shku dhe ka lut pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Përderisa është kështu atër, që është thonë, nuk ka kur fart keqe këto, në këtë gjë. Po nuk ka të keqe që njeriu më shku, edhe me kërku për diku tjetër, tom që jam vërmanë që ka dije rreth librit Allahut, sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, është i devotshëm, me lut, me shkoj dhe mi thon, lutu për mua, lutë Allahun subhanahu taala për mua. Po kjo sahabiu nuk e ka lut pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, mirë po e ka lut vetëm Allahun, Zotin e tij. Edhe këto tash dikujt mund të shkoj mendja edhe me thon se kjo u kuptu, dhe më thonë që hadithi i të verbrit nuk ka të bëjë kogjë me lutjen e të vdekurë. Për kjo është këtë tjetër, në aludon këtë diçka tjetër. Mirë po në këto, po e shohim që kjo, sa abijo, ose për i thotë Allahot, ju më drejtu të ti, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, apo ju më drejtu, o Muhammed, unë po drejtona të Allahot me ty. Qka është kuptimi i kësoj shprejhe? Do thonë, aje që është ma e sakta, ose që limi, i këti sahabijës ka qenë që o Muhammed unë përdrejtonë të Allah me duan tonë ose o Allah unë përdrejtonë të këti me duan e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Kurse disa opi djetarve kjo është lojit të usulin në cilin ka mos pajtime zjetarve, mirë po ma e sakta është lojnë që do të përmenim tash, ma e sakta është që ajon është do mendimi dopt dhe nuk ka baz, edhe kjo hadith nuk të regon për këto. Po që me kërku të usul të Allah me vetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo me pozitën e tij te Allahu subhanahu wa taala çeko. Disa bidetarë të Ahlus Sunnetit e kanë pasur këtë mendim se është Imam Ahmedi apo Elazar ibn Abdus Salami e kështu me radhë. Mirë po ata kanë thonë kjo është veçantë vetëm për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Mirë po saktë është që është sharon Sheikhul Islam ibn Taymija në librin e tina që hodhur për të usulin, po edhe Sheikh Albani në librin e tina që ka për të usulin është se kjo sahabiu nuk ka kërkuar të usul të Allah subhanahu taala me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që është mundet më kuptu pi kuptimit jashtëm të hadithit ose kuptimit fjalë për fjalë shumë të hadithit. Mirë po këtu ka është ajo lidhja gjenitive që arabi shohet mudaf ilej e që ka do thotë është lidhja gjenitive mes dy fjalëve. Në disa raste në gjuhën arabe është e lejuar që me fshi ose mos me përmend fjalën e parë, Këto në Kur'an ka shembuj shumë për këto. Për shembull është rasti kur vllazëria, vëllezërit e Jusufit alayhis salam, masi që Jusufi ka ndal vllahën e tij apo Bunjaminin
Po përmes atyne metodave që e ka mësua Allah subhanahu wa ta'ala, ka nol të në palatin e mbretit. Ta ju në këthy të baba i tyne, edhe ma, para se me shku aty i ka dhonë bes babës që i ose kina me ta këthy djalin, pra Bunjamin në këtë rast, ose do thot përveç nëse na burgosin, ose përveç nëse na vrojnë se ndryshe, do thot nuk do të pranojmë që mos me ta këthy djalin. Edhe kur ju në këthy të baba i tina, ta dhe është ta e njohër, njohër që Jusufi a.s. e ka vendos gotën e mbretit në atë barën që e ka pos vla i tina, edhe pastaj ka thonë që kë ka vjedhë dhe do të ajë që vjedhë do të më nalë, më borgosë e kështu më radhë, pra ka përdorë si metodë që e ka mëso Allah subhanahu taala për më nalë vlaën e tina, atë e afrën në palatën e ti. E pastaj kër ju në këthy vlëzrit e Jusufi të baba i tina, edhe ka, ta të Jakubi a.s. edhe i kanë tregu në gjarjen, edhe i kanë tregu që djallët ka vjedhë, edhe që ka thonë, was alil qaryat allati kunna fiha wal ayra allati aqbalna fiha, pyetë katunin ose qytetin në cilin kemi qenë edhe karvanin me cilin kemi ardhur. Çka është kuptimi i kësaj? Na çu shko mundsi mu pyet qyteti ose çu shko mundsi mu pyet karvani? Ja dietar thonë këto është e lidhja gjenitive ku fjala e parë, pra mudafi është nuk është përmend. Qëllimi është was al qaryat allati kun ahla qaryat allati kunna fiha, pyeti banorët e qytetit ku ishin. Edhe do thonë ata udhëtarë që kanë qenë karavan me neve. Edhe në këtë rast, po këto gjithqysh e kdina që kjo fjalë e parë lidhet gjenitive është e fshime. Po ku ka thonë kë, ja Muhammed, inni e të vejgjehu bike ila Rabbi, o Muhammed, unë për drejtohëna me ty për të këzotim. Ne themi që ajo fjalë që është e fshime këto është duaja. Po unë për drejtohëna me duan tane për të këzotim. Kurse ata cilët e lejojnë këtë lloj të vësullit thonë atëherë për qëllim është gjah. Do thot pozita që e ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te Allah. Do thonë me bi gjahike ila Rabbi, po drejtohena me pozitën tonë tek Zoti. Ose çu shkon, do thonë në transmetime të tjera, inni atawajjahu ila Rabbi, unë po drejtohena te bike ila Rabbi, po drejtohena me ty tek Zoti. Ose inni atawajjahu bihi ila Rabbi, o Zotë e mund përdrejtona me të, pra me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam të këte, po qëllimi është me duan e pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, që është regojnë për këta argumentet shumë të pikoranit edhe për sunetit pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Mirë po me thonë që qëllimi është se ai ka kërku afrim të Allahu subhanahu taala po të vësull me veten e pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, pra me pozitën e tina, për këta nuk ka argumente, për këta nuk ka argumente. Marrni vet hadithe e kundërshton këto. Gjasë çysh tham, në fund të hadithit në disa transmetime ka dhe ka thonë Allahume feshefi'hu fije, o Allah bënë ndërmjes pejgamberin për mua. Pra shka është qëllimi? Bënë ndërmjes, pra pranoje duan e tina për mua. Pra pranoje, se kjo është shëfati, shka është shëfati kur dy persona janë, edhe njani shkon të tjetëri, edhe kërkon për ti që me dërmisu të i treti. Kjo është realiteti i shëfatit. Kjo është realiteti i shëfatit. Mirë po nëse ti e lut dikon tjetër, direkt atër nuk e bësh shafat këto. Mirë po ti e ke lut ato. E ke lut ato direkt. Edhe vazhdo në hadith të thot, wa shafi' një fije, wa shafi' hu fije, edhe bënjën dërmjec, wa shafi' një fihi, edhe bënëm dërmjec mu për pejgamberin, sallallahu. Ty shko mundësi të ashtë këtë rasë që dhe thot Allah, këtë sabin me bënë dërmjec për pejgamberin, sallallahu. Qëllimi është, pra na e shafatin tim, doan time, që po e boj tash, që ma mësaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që shë lezum, që me pranu shëfatin apo do në pejgamberit sallam për mua dhe më më shëru. Panaj ata cilët e lejojnë këtë lojt e vësullit, e lejojnë këtë lojt e vësullit, pra me botë të vësull me pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që thamë është mendimi dopta dhe bila është pibidateve, që nuk ka argumente qarta, dhe në pikuranit dhe pisunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, as argumente cakta, as argumente qarta, dhe to që janë cakta, që është kjo hadith, ata kur të vjen kjo, që kjo fundi i hadithit, që kjo pjesa e dytë, këto nuk e përmendin librat e tyre hiç. Nuk e përmendin, nga se kjo dohet t'i arrënon atë ndërtesën e tyre në qysh themel. Do në shrënjos atë ideologjinë e tyre. Nga se kjo po thotë ndërmjet, bom ndërmjet mua të për pejgamberin sonson. Qysh ka mundsi në këtë rast? Po nëse ai u shkuë dhe ka kërkuar te usul te Allahu subhanahu teala me vet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, atë qysh ka mundsi që po kërkon pe Allahut që ai do thot me bëndër mjës këto për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Prandaj që thoshe i halmoni kërja përmen këtë shtesë të hadithit që është e sakt, ata thot vetëm fillojnë me shikunin një tjetrën dhe nuk kanë përgjigje për këto. Po thot e i lvizdin sytë si kuraj që është pranë vdekjes.
sigur ai cili është në pranë vdekjes. Nga se kjo do të shkatron atë çka ka ndërtu atë. E ka shkatron atë që e ka ndërtu, çka ka ndërtu atë. Pra qëllimi është o Allah, bënë ndërmjet së pejgamberit son për mua, pra pranoje doan e ti për mua, shëfonë të ndërmjetësime ti, pra doan që e ka vë pejgamberi son, son që më shëru këto. Nga se pejgamberi son ka thonë, nëse do nuk po të lut, pelos Allahun për ty. E kuj ka thonë lutë Allahun, pra pejgamberi son ja ka plotësu dëshirën, e ka përmbush, e ka përmbush premtimin që ja ka dhënë ti. Edhe kjo po e lutë Allahun që me bë pejgamberi son ndërmjet për këto, pra më ja pranu doan, edhe këto me bë ndërmjet për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Po që me pranu këtë dua që po e bën kë, që Allahu me pranu doan e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është shumë e qartë. Pastaj do thotë ka argumente të tjera, se natë i përmend Sheikh Al-Albani thotë sikur të kesh qenë njohur për sahabit, për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që është e lejuar me bë të rësullë të Allah subhanët ala me pejgamerin sallallahu alaihi wasallam, atër kësë kishë pas në ujë më shku të pejgamerin sallallahu alaihi wasallam, veç kishë ndru shtëpinë e tina dhe kishë thonë, no Allah, unë për drejtona të ti me pejgamerin sallallahu alaihi wasallam, shërëm për iksajnë Allah, Allah kishë shëru. Mirë për dhe sësë kjo është e vërtet. Janë në vetë hadithit të regon që qëllimi sahabis ka shku, ka qenë që me shku të pejgamerin sallallahu alaihi wasallam dhe me lut pejgamerin sallallahu alaihi wasallam, me kërku pejtina që aj me lut Allah subhanët ala, nga se e ka ditë që doaja tina pranohet se Allah subhanahu wa taala. E ka ditë se lutja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është më afër pranimit te Allahu subhanahu wa taala. Prandaj kë ka bën të usul dënimisim te Allah subhanahu wa taala me duan e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jo me veten apo me pozitën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e ka te Allahu. Ka se hadithi nuk tregon për këtë as për afër as nga afër as nga lart këto. Nuk tregon për këtë çka kanë menduar disa prej atyre që lejojnë do thotë të usulin me veten apo me pozitën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra ajo që e shohim për disa njerëzve që drejtohen pasi mendje disa dietar që përmend Bejheqi dhe disa tjerë këtë hadith sjell në argumentet që tregojnë për pejgamberin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po tregojnë se vërtet ka qenë i dërguar pejgamberi Allahu subhanahu taala. Nga se Allah ja ka pranu doan me njëherë. Po kështu ka argumentua ta. Kjo të regojnë që pejgamberi sa më është ai cili është lut. Edhe e ka mësu këtë sahabin që me kërku ndërmjetësim të Allah subhanahu taala me doan e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata e përmenin që kjo është argument që ajo ka qenë i dërguar i Allah. Nga se me njëherë, po qysh ka orë, do në vazhdimi hadithit, me njëherë kjo sahabi është shëru kur ka dalë të shokët e tjerë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu taala ka shëru. Kjo të regojnë që do thot pejgamberi sa më është lut për to, tregon se është argument që me vërtet Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka qenë i dërguar i Allahut, qase Allahu merr ju ka përgjigj lutjes tina, merr ju ka përgjigj lutjes tina. Sigurt që kishte që do thot ai ka kërkuar ndërmjetësim me veten apo me pozitën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam te Allahu, atëherë kjo nuk kishon do thot argument për pejgamberin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, çështë përmendën dietart, pra në librat e tyre. Qase çështë thot edhe Sheikh Albani sot ne vazhdimisht shohim njerëz që janë dëverbër të edhe lutin Allahun, po me pozitën e pejgamberëve, sot nuk mjaftojnë vetëm te pejgamberi, so, mirë po e thonë me hakun apo me pozitën gjah që e kanë këtë pejgamberët e ty. Edhe këtë njerëz të devotshëm. Sharon a thot, ende thot se kemi dëgjuar gjatë gjithë këtyre në shekujve të shumë që Allah subhanahu taala ju ka përgjigjë lutjes tyre. Sikur të kishte thënë thot, e saktë që ai sahabi është shëruar për shkak se ka ndërmjetësuar te Allah me veten e pejgamberit apo me pozitën e tij, atëherë do thotë Allah i kishë përgjigjë edhe të tjerëve. Mirë, po thotë Allah deri tash nuk ka ardhur dikush me thonë që do thotë Allah i ka përgjigjë lutjes tij, pse unë kam ndërmjetësuar te Allah me veten apo me pozitën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj që dëgjojmë për njerëzve që do thotë lutin Allahun, kjo çështam nuk është në temën tonë që ne duke fol. Nëse tema jonë është se me lut dikon tjetër për Allahut është shirki më. Mirë, po ka persona që e lusin Allahun edhe sinqerisht do thotë i drejtojnë Allahut me lutje. Mirë, po çka? E lusin Allahun me hakun, me veten apo me pozitën që e kanë pejgamberët apo njerëzit e devotshëm te Allahu subhanahu taala. E thonë Allahut do thotë me hakun që e ka ose me drejtën, me pozitën që e ka pejgamberi te ti, shërom ose mja prrisë kështu më radh. Apo disa tjerë edhe betohen. Thonë poshtë do thotë i betohen Allah subhanahu taala posh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ose posh çabën ose posh filon pejgamberin ose posh kët pejgambert e kështu me radh e pastaj do thotë parashtojnë lutjen edhe kërkesën e tyre, kët kjo është bidat, është bidat e rryrë, edhe çu sa nuk ka argument
Sakt edhe argument qartë për Kur'anit e Sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka kështu që ka vepruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. As ndonjë prej shokëve tina. As prej tabinëve, ata që i kanë ndjek shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në rrugën e tyre. Madje as prej katër imamëve të mëdhëve. Madje as prej imamëve të tjerë apo imamëve të fesë. Nuk ka ardhur kështu. Ebu Hanife radhiyallahu anhu thot, rahimahullahu thot, Allahu mëshiroft, la yanbaghi li ahadin an yad'a Allah an yad'a Allah illa bihi. Nuk i lejohet kërkuj me lutë Allahun vetëm me Allah subhanahu taala. Po nuk lejohet me shkollë me lutë Allah me thon, po drejtohen atë ti me filan ose me pozitën e filanit ose pas pozitën e filanit e kështu me radhë. Po ashtu nxon se tina Abu Yusufi, Allahu mëshiroft thot, akrahu bi haqqi fulanin wa bi haqqi anbiya'ika wa rusulika wa bi haqqi al-bayt wal mash'ar al-haram. Po te urrej. Po kur thonë hanefit është një gjë e urryer, po me kraje qëllimi është e ndaluar, është haram. E urrej kur dikush thot me hakën e filanit të Allah përgjigjë lutjes time. Ose për hir hakut filanit pejgamberëve të dërguar atu përgjigjë lutjes time. Ose për hir çabës, ose për hir të mesharul haram. Po të aty në ceremoninë që kryen haxhë kështu më radh. Po ashtu El Kaduri që është për hanefive, thot, el meselë të bihak il bakhluki la je gjuz, la te gjuz. Me lut dikon tjetër, me hakon e një kryese, me lut Allah, me lut Allah, me hakon e kryese, kjo nuk lejot kërsesi. Fe la je kulu es eluke bi fulanin, au bi me la iketike, au bi enbijaike, wa nahvi dhalik. Pra në thot, nuk lejot kërsesi, me thonë Allahot, une, po të lutit ty me për mes filanit, ose po të lutit ty me filanin, me hakon, pozite që e ka filanit e ti. Ose melaqet e Allah subhanahu wa ose pejgamberi te Allah subhanahu wa kështu më radh. Lianahu la haqqa lil makhluqi ala al khaliq. Qase thot krijesa nuk ka hak, nuk ka drejt te Allah subhanahu wa ose nuk ka hak drejt që do të gjithësisht Allah më ia përmbush krijesës. Po nuk i ka Allahu bërë krijesës. Nëse e përkthejnë apo kfalësh këtë fjalë. Nuk ka krijesa hak ndaj Allahut, por përmbi Allahun, që Allah gjithësisht do të më ia përmbush atë. Po dhe këtë mendim që është namë e ka përgjithë edhe El-Izi ibn Abdissalam, mirë po a i thot që lejohet veç me hakun e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e a thot nëse është e sakt kë hadith. Mirë po edhe pse hadith e është e sakt, na shpjegum që në kurse se nuk aludon ose nuk të regon për atë që e ka pos për atë mendim cilin e ka mbajt ose e ka pos El-Izi ibn Abdissalam i Allah më shëroft apo edhe Imam Ahmedi para ti e kështu më rast. Pastaj kam vetë edhe disa prej dyshimeve tjera, për i lezojnë e shollëm, cilët i përmenin këta, edhe dojnë mja argumentu vetës tjune që është e lijume me lutë dikën tjetër për ishë Allah subhanahu wa ta'ala, është hadithi që e transmiton Hakimin Mustadrekun e tina, prej Abdurrahman ibn Zejd ibn Eslem, e cilë pra është hadithi njërë që të regon se kur ka ba me katë Ademi a.s. e ka ngrit, pra është i njërë që është hadithi dopt, e ka ngrit kokën, thot, edhe ka shiku narsh. Narshën Allah subhanahu taala, edhe thot i ka thonë Allahut es'aluka bi haqqi Muhammedin illa ghafarta li. Po të lutem ty me hakun e Muhammedit, sot som që mua fal këtë mëkat. Edhe pastaj Allah subhanahu taala kur e ka pyet ku për dinte kush është Muhammedi, sot som thot kur un ke kriju mua dhe ma ke fryr shpirtin, thot e kum ngrit kokën e kum pa narsht shumë la ilaha illallah Muhammed rasulullah, edhe kum ditë se do thot ky robi jote pas ka pozit në altëti, nga se e ke shkru në arshin ton edhe e ke përmen afer emri ton, edhe për të lusë ti me hakun e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që do thot mu më falë këtë më katë. Mirë po kjo hadith është hadithi dopt shumë, ma dje disa djetarë ka thonë është me uduar, është hadith i shpifun, pa nuk ka kur farbazën e fejnë Allah subhanahu taala. Ma dje kjo hadith e kundështon direkt Korani, librin Allah subhanahu taala, nga se Allah të regon se si është lutë Ademi alaihi sallam, mas e ka bo me katë. Edhe thot ka ala Rabbena, dhalemna në fusena, vajlem të akfirlena u tërhamna, lërekunen në mnil khasin. Thot Ademi dhe Hava, ka thonë o Allah, o Zotin, na i banu pa drejtësit ma dhe vetës tonë. E nëse te nuk na falë, nuk na mshiran, atëherë, vërtet do t'jemi pëtë humburve. Qysh ka në surën Araf, ajetin 22. Po këta ka thonë Ademi dhe sonë dhe kështu po na të regonë Allah, pra nuk e ka thonë ato që thonë në këtë hadithi, cili është shumë i dopt, apo është edhe me udu. Qysh ka thonë disa djetarët, si që është Imam Dhahebiu, Allah më shërof ka thonë, edhun në hu me uduan, me ndoj se kjo hadith është me udu i shpifë. Kërse Abdurrahman ibn Zejd, që është transmitusi këti hadith, ose një për transmitusve, këtë djetarë kanë pojtu shmëri që aje është i doptë. Është daif,
Edhe Ibn Ma'ini ka thonë lej se hadithu hu bishej. Hadithi i ti nuk është kur gjëhish. Po nuk kanë kur se si me pranu dhe me punu me këtë hadith. Pastaj jënë argumentua me një hadith tjetër, i cili në transmiton Ebu Ja'la edhe Ibn Sunni në librën e tina Amelul Jaumu Lejle. Që ka thonë Ibn Sunni? Thot, hadethën Ebu Ja'la, hadethën Al-Hasen ibn Amr. Thot, Ebu Ja'la në ka të regu, kale hadethën Al-Hasen ibn Amr ibn Shakik, i cili thot se në ka të regu Hasan ibn Amr ibn Shakik, kale hadethën a Marufin bi Hassan, i cili thot se në ka të regu Maruf ibn Hassan, hadethën Ebu Ma'ad Samarkandi, i cili thot se në ka të regu Ebu Ma'ad Samarkandi, an Sa'id, prej Sa'id, prej Sa'idit, an Qatada, prej Qatadës, an Abi Barda, an Nabihi, prej Ebu Bardës, a këpi babes tina, an Abdullah ibn Mesud, prej Abdullah ibn Mesudit, radiallahu anhu, kale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, i cili thot se i dërguari Allahut ka thon, sallallahu alaihi wasallam, idhan faletet, dabbatu ahadikum bi ardhin, fel yunadi ya ibadallah, ihbisu. Po nëse dikuj i ik kafsha tina në një tokë, po ik, i shkon larg, atëherë le të lutet, le thot o rob të Allahut, mbajen e ato. Po kështu është transmetuar në librin e Ibn Sunni. Kurse në Xhamin Saghir thot, vazhdon thot fa inna lillahi azza wa jalla fil ardi hadiran sayahbisuhu alaykum. Gjasë thot në Allah subhanahu taala i ka disa rob tina në tokë që nëse e thu këto e mbajnë ato nuk e lajnë me tik. Përgjigja për këtë hadith është se ky hadith do të gjitha rivajet e transmetimet e këtij hadithit sillen edhe vërtitën rreth Maruf ibn Hasanit, që është e pam gjatë leximit pas zinxhirit të këtij hadithi. E kjo është Abu Ma'ad Samarkandi. Prandaj këtu ka gabu kë, i cili ka ardhur do të thonë në libër që ka thonë hadathana Abu Ma'ad Samarkandi, pas këtina, pas Maruf ibn Hasanit ka thonë na ka tregu Abu Ma'ad Samarkandi, nga se është i njëjti person. Mirë po ai që do thotë dikush prej atyre që e kanë shkruar librin ose këtë hadith prej hoxhallarëve tina e ka gabu këto dhe i ka bërë dy persona. Pra është i njëjti person. E përdej sa është i njëjti person, atëherë djetarët kanë treguar prej tyre Ibn Adi ka thonë ky person është munkerul hadith. Pra hadithi tina refuzohet, nuk pranohet. Po ashtu dhe Zehebiu në librin e tina Al-Mizan thot, pra tregon këtë fjalën Ibn Adi ka thonë munkerul hadith. Është hadithi tina refuzohet. Edhe thot, pasaj thot, kad rawa an Amr ibn Dhar nuskhatën tawilatën kulluha ghayra mahfudha. Edhe ka transmitu për Amr ibn Dharrit të disa hadithe, cilat gjitha janë hadithe dopta, pra që nuk pranohen të djetar. Edhe sujetiu ka thonë hadithun daif, kjo hadith është i dopt. Edhe ka madje kjo që është përshonëm është hadith batil, pra është hadith i kotë, nuk është hadith i sartë kërsesi. Nga se, që është ka mundësi që Saidi me transmitu për Katadës, pa është nëzën si Katadës, kërse kjo hadith pastaj, në këtë hadith mësë me transmitu nëzënsat më të mëjtë Katadës. Pa më nëzënsave që janë për djetarët që janë hufadhë, që janë ethbet, pra që janë djetarët mëjtë hadithit, që është Yahya ibn al-Qattan, ose Ismail ibn Ulejja, ose Ebu Usame, ose Khalid ibn al-Harith, ose Ebu Khalid Ahmer Sufjani, Shobja, Abdul Warith ibn al-Mubareko, edhe tjerë, Hunder, edhe tjerë për djetarët të mëj, ose ibn Ebi Adi, edhe tjerë për nëzansave të Katadës, që kanë qenë për djetarët të mëj, thot edhe krejt, këta nuk e kam përmen këtë hadith për Katadës. Edhe ka orë kë transmitusi, pra që është i pa njoftur, edhe që është munkar në hadith, pra që nuk e refuzohet hadithet, edhe po transmeton këto për Katadës. Po kjo tregon që problemi këtë hadithet është të këtë transmitus. Po kjo është transmit, do thotë është i dopt, pra ndaj edhe hadithi nuk është i sakt. Madje mundu me thonë që është edhe me udu e shpifun. Ka se djetarët matë maj, ose në zosët matë maj të Katadës, nuk e kanë transmitu këtë hadith për Katadës, Allah më shiruft. Madje pasaj djetarët e përmenin. Pra edhe nëse themi, thot që hadithi është i sakt, nëse supozojnë që hadithi është i sakt, atër kjo nuk ka mas shumë të që mundet me aludu kjo hadith është që me lu dikon i cili është prezent në një për një gjë që ai ka mundësi me ndihmu. Pra me lu dikon që është prezent për një gjë që ka mundësi me ndihmu.
Nga se vazhdimi i hadithit ka, fa inna lillahi fil ardi hadira, se jahbisuhu alejkum. Për te thëtë Allah është lënë i robë që është afër, prezent atë, edhe mbanët kafshën për juve. Por prapë se prapë hadithit nuk ka argument që lejohet mi lutë njerës që nuk janë afër, që nuk janë prezent, apo ata që janë afër dhe që kanë, nuk kanë mundësi me ndihmu, përveç se ato gjëra që janë kompetencën e Allahs. Nuk ka argument hadithit, edhe nëse thejme që është hadithi i sakt. E si, do thot, si me thonë këto kërë hadithi është shumë i dorë, ose mundë me thonë që është mundur. Po ashtu argumentojnë me hadithin që e transmiton Taberaniu në Muxhem el-Kebir, i cili, do thot, si hadith, është si shtojtë e hadithit parë që përmendu, pra hadithin e dvërprit. E cili thot, haddethën a Tahir ibn Isa ibn Kairos el-Misri, në ka të regu, Tahir ibn Isa, ibn Kajnës el-Misri, kale haddethëna Esbak ibn el-Faraj, i cili thot se na ka të regu Esbak ibn el-Faraj, kale haddethëna ibn Wahb, i cili thot se na ka të regu ibn Wahbi, an ibn Sa'id el-Mekki, pe ibn Sa'id el-Mekki, an Rauh ibn el-Kasim, ibn el-Kasim, pre Rauh ibn el-Kasim, an ibn Ja'far el-Khatami, pe ibn Ja'far el-Khatami, el-Medini, an ibn Umame, a kjo thot, në ka transmitu prej ibn Umame, ibn Sahil ibn Hunayf, i cili është i biri Sahil ibn Hunayfit, pra, hadithën e parë që e morëm. Ana rajulun kana yahtalifu ila Uthman ibn Affan. Pra hadithi është një person ka shku te Uthman ibn Affan fi hajatin lahu, fa kana Uthman la yaltafitu ilayh. Ka dosh me shku te Uthmani për një nevojë që ka pas, pra sa ka qenë halife Uthman. Thotë edhe ai nuk e ka kthy kokën ka ky personi. Wa la yanzuru fi hajatihi, edhe thot as se ka kthyr çfarë është nevoja tina. Falaki ibn Hunayf, thot edhe ka taku ibn Hunayf me fashaka i lehi dhalike, thot edhe është anku për to, është anku të aj për këtë gjë. Fakale lehu Uthman ibn Hunayf, atër Uthman ibn Hunayf e thot, i ka thon, it të ilmej dhaa, shkot e një ven edhe merë abdes, pro merë atë anën edhe merë abdes, fa të vod dhaa edhe merë abdes, thumë it të ilmez gjitha fe salli fihi rakatin, basta i thot hajde në gjami edhe fali dy rakatin. Thumma kul Allahumma inni es'aluka wa tawajjahu ilayka bi nabiyyina Muhammadin nabiyyir rahmah. Pastaj kam thut një të dua që është në hadithën e parshëm. O Allah, un po drejtohena te ti me pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili është pejgamberi ose i dërguari i Mesihës. Ya Muhammadu inni tawajjahu bika ila rabbi, bika ila rabbi, bika ila rabbika. O Muhammed, un po drejtohem thot me ty te Zoti yt. Ljak dhe i li haqët i që Allah ma plecu këtë nevoje kështu më radhë. E pastaj vazhdan hadithi është i gjatë që me njëherë pasajnë Uthmani ka pranu këta, dhe hëtë edhe e ka pranu atë ankesën që ja ka vasë ose atë nevojnë edhe ja ka plecu. Edhe përgjigja për këtë hadith është se në mesin e transmitu dhe këtë hadith është Tahir ibn Isa. Edhe kjo nuk është i njohër, po kur kësht për djetarë nuk ka thonë që ka adale, pra që është transmitu si besush. E transmetuosi i këtij llogaritet si mejhul, pra i panjohur. Edhe hadithin që ka li transmetues këtu, do thon në zgjidhjen e tij atë këtij nuk pranohet. Dhahabiu ka thënë për këtë Tahir ibn Isa, ka tregu kush është, edhe pikuina transmeton. Edhe thot nuk e përmend as gjarha stadil për to. Pra as nuk e lëvdon, as nuk e akuzon. E transmetuosi i këtij në arabisht quhet ose në terminologjinë e hadithit, shkencës së hadithit quhet mejhulul hal. Gjendja tina nuk dihet. Kështu që nuk lejohet me argumentu me hadithin në mesin e cilit është një transmetu si këtil, përveç se nëse vjen një hadith tjetër ose një transmetim tjetër i cili e ndihmon këto ose dëshmon për to. E si tjetë do thot kjo i sakt ose si të panohet kur kjo direkt të kundështon Koranin edhe sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E dyta është që amunë më thonë për këtë hadith është se gjithashtu në mesin e këti hadithi, ose në sinjini tina është Ebu Sejid el-Mekki, i cilë është edhe ma i panjohër se sa këj i pare. Nga se djetarët e Ibn Wahbit, që janë prej Mekijunve, pra për i banorëve të Mekës, kretë një të njoftun. Për është Dawud Ibn Abdurrahman, Zumat Ibn Salih, Ibn Ujajna, Talha Ibn Amr el-Hadrami, Ibn Gjurejgje, Omer Ibn Kajs, Muslim Ibn Khalid e Zenji, edhe tjertë. Do këtë një orë dhe asë një në mesin e tyna nuk e ka konjën e tyna e Busehit. Pra daj, do hënë transmitu se shumë i pa një orë, edhe për kësoj, thejme që kjo është tojë se hadisit është adopt. Edhe Shekha Almani, thot, e lërësën si të këtilë, fa që kjo është tojë se hadisit është shadhë, po është i adopt edhe së pranuhat. Pra daj, pastaj prapë thejme që edhe nëse
hadithi është i sakt, ose kjo shtoj se hadithi të sëshal, ose kështu transmitohet bi Ibn Hunejfit, këtë mënyrë, atër prapë thejme që këtu nuk ka argument që me lutë vdekurën, apo atë që nuk është prezent. Mas shumë të që amunu me thonë, për këtë hadith është se, aj, do thotë është drejtu me lutin e tina ka lutë, Allah subhanahu taala mirë po, ka botë të vësullë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. A kjo nuk ka mundësi kurse zetë krahasohet me lutin e atyre që shkojnë edhe lusin të vdekurit direkt. Pra ashtu që lutet Allahu, ose mështeten ata ashtu që do të mështete Allahu, ose kërkojnë dihme të tynë ashtu që është kërkohet për Allah. Nuk krahason këtu dy gjëra njëra me tjetën. Pra, me shku, mu drejtu të Allah subhanahu taala, për mes krijesës, kjo një gjë këtë tjetër. Kurse me lutë krijesën, kjo një gjë tjetër. Pra nuk ka krasim e së këtë një gjërë. E para, të disa djetarë është e lejumë edhe pse thamë është bidat edhe nuk ka bazë, kurse e dyta është shirk i madh. Pra këto ne në këtë temë jemi duke folë, vetëm kur personi i cili e lutë krijesën, vetë krijesën i drejtohet me lutin e tina, direkt krijesës, apo kërkon istighase, kërkon ndihmë edhe shpëtim prej tina. Në gjëra që nuk ka mundësi me ndihmu askush tjetër përveç Allahut subhanahu teala. Po këtë rast bën shirk mos. Edhe çdo kush çdo njeri i mençur bën dallim mes këtyre dy meseleve, mes këtyre dy çështjeve. Po ai i cili shkon edhe lut Allahun subhanahu teala përmes krijesës, ai duan e tij na sinqerisht e bën vetëm për Allahun subhanahu teala. Po këtë rast nuk mundu më thonë që ai ka bën shirk. Mirë po, që shumë, si pas mendimin më të sakt është që ai në këtë rast nëse kërkon të usul të Allah subhanahu taala me krijesën, po në këtë rast me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ai do thonë vetëm ka bën një gjë që është ndaluar, që është bidat. Kurse nëse lut dikon tjetër për Allah, gjëra që janë vetëm kompetenca, mundësia e Allahut subhanahu taala, atëherë ai kët atë person e ka bë shërik, pra ka bë ortak të barabart me Allah subhanahu taala në adhurimin, ibadetin e duas, lutjes. Pra çu shavas hadithin e dhëprit. As këtë shtojtë në hadithën e Ibn Hunejfit, nuk ka argument që lejohet me lutë dikën tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, nga se qysh e thonë, ata dytë duan e tyne kanë bërë sinqerisht pastër vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe e katërta, që amunu me thonë, është se ata kanë, pra, për dyshimeve që i kanë sjellë ata, është se pastaj kanë sjellë edhe po duke u bazuar këto hadithe që i përmendëm më lart, kanë pretenduar që këto janë argumente që lejohet me lut çdo kon i cili është nuk është prezant për të vdekurve apo do thot për njerëzve të devotshëm e kështu me radhë edhe do thot e kanë nxjerr me kuptimin e tyre të prish që kanë nxjerr hadithin për kontestin tina. Edhe çështë po pra që në origjinë nuk ka kurfar argumente në atë me argumentu që lejohet me shkollë me lutë pejgamberin sallallahu alajhi direkt pas vdekjes tina. Madje nuk lejohet as me lutë direkt edhe gjatë jetës tina, që është se arrum gjatë dersit. Pa gjëra që nuk ka mundësi me ndihmu pejgamberin sallallahu alajhi, pra që janë vetëm kompetencën e Allahs. Ka se hadithe i dhverë për çka kuptu ma shumë të që kuptuot për tina është se do thot a i dhverë për ka ndërmjecu të Allah me duane pejgamberit sallallahu alajhi wa sallam. Kështu që nuk ka krahasim, s'ka kja as analogji me këtyre dy e sërë dy lutjeve. Madje që është e pan pra me konsensu se në këtë djetarët kjo është e kotë. Kjo është e kotë. Pasajnë ata i kanë sjell edhe disa do në hadithet dopta cilat i kanë shpi vetë për me dihmu me dhebën e tyne ose drejtimin e tyne. Për shambull ka thonë kënëse ka thonë për nga merit sallallohesëm idha ajetkumul umur fe alejkum be ashabil kubur. Nëse ju vështërsojnë qështjet atër kthehoni edhe drejtohoni tek vdekurit, të ata që janë dvarosën, dvarajsa. Ose, një hadith tjetër që është thëmë, majkesh, ka thonë, leu hasana ahadukum dhannahu bi hajarin le nefa'ahu. Nëse dikush për juve, e përmison mendimin e ti për një guri, po që a i murit me ndihmu, thot, i bënd dobi kjo. E ndihmon e i guri. Që a thot Ibn al-Qayyim, hadha min mawdhi' al-mushrikin, ibad al-awthani. Kjo hadith është që e kanë shpif, ose e kanë vendosë rraj shumë mushrikt, pagant, ata që i adhurojnë idhujt apo tjertë përveç Allahu subhanahu ta'ala. Edhe këto, do thotë përfundon edhe kjo tem, që është tem shumë nënësishme, nga se këto është ai mos pajtimi që është mes neve ehlu të ohidit edhe ehlu shirkit. Po që nuk lejohet me lutë, asë me kërku ndihmë për asë kujtë tjetër përveç Allahu subhanahu ta'ala në gjërat që janë vetëm në mundësinë apo kompetencën e Allahut subhanahu ta'ala.
E pastaj vazhdon tema tjetër, ku autori thot babu, qawli Allahi ta'ala, tema, rreth fjalëve të Allahut subhanahu wa ta'ala, e yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yakhluqun. A mos i bojnë shirka ta Allahu subhanahu wa ta'ala, mos konsiderojnë tjerë të barabart me Allahu në adhurim, pra, ata gjëra që asë nuk krijojnë, kurse ato vetë janë të krijuara. Po i bojnë shirka Allahu subhanahu wa ta'ala, po i bojnë shirka Allahu gjëra po krijesa të tjera që nuk krijojnë mirë, po vetë janë krijesa të krijuara prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Ata nuk kanë mundësi kurse se mi ndihmu atyre, madje as veten e tyre nuk mundën me ndihmë. Po kjo është ajeti surës Araf, ajeti 192, për cilën temë inshallah do të flasim derisa të ardhshme. Allahu alem wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Also.